22 vjet më parë në këtë vend ishte shkrepur një breshri plumbash. Cak ishte vetura e tipit Suzuki me të cilën po udhëton të Sokol Sahiti, Ramush Xhema dhe Faik Muhadini, nga fshati Topil i komunës së Shtimës. Atë kohë më së shumti pësoi Faik Muhadini, i cili ishte plagosur në këmbën e djathtë. Ai nuk ka dashur të flasë publikisht për këtë temë. Megjithatë, për mënyrën se si kishte ndodhur atentati, ka rrëfyer kolegu i tij Sokol Sahiti. Ka pas gjunjtë, dy gjunjtë peç sa na pjesës. Këtu ku ka ky vend ngjarës, ha. Edhe u kthy Ramushi prap ka ardhur dejera, na ka thonë më shandulli. Taman ka ardhur dejera kerrit, u kon e dytja gjumi, u kon këtë pjesën këni. Janë shkep përmi 30 fishek. Po Faik Muhadini nuk u plagos pe qytyn e 30 fishek. Faik Muhadini u plagos pe sena pikës që u kon agurit. Po në dy pritje këna pas. Sahiti thot se bashkë me Xhemen dhe Muhadinin kanë qenë pjesë e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Ai ka dyshime edhe për motivin e atentatit. Unë shqeta, unë jam kon aktivisti dy dyhës, i kam faktët që jam kon, kom pas kërsnime, jo vishonë, po kam pas kejt e dihet ke botërisht. Më thonë jam me dy dykën, kanë që ujtën shumë në vej pra të këshia. Për veç për që thonë, sa në qëtën nuk dyshoj. Madje Sahiti shprejet se e di kush janë persona që i sulmuan. A i thot se ata janë të njohur për organet e sigurisë, por që deri me tani nuk është ndërmarë asnjë veprim. Për këtë, a i akuzon stacionin policor në Shtime. Si besoj se 22 vite, më shkep 30 pluma, edhe mësë me dvetë kur në jetën teme, 22 vjetë, mësë me dvetë kush më shatë ka ndodhë, vetëm këta që e kanë bëmë. One jam me si sigurët, krimi u mbrojt në Shtime, në stacion për në vje keqë me thonë, po u mbrojt stacion për i sigurët. Njëjtë si kurse Sahiti, edhe protagonisti tjetër i ngjarjes Ramush Xhema, po akuzon organet e shtetit për neglizhencë të rastit. E loti shtetin në drejtësin me zbulue, por kësës merë masa shteti, atëherë do të me marrë vetë në ndekësim. Edhe na jem gjithë si ata. Kësë kanë bo mirë ata, kemë që thë na me o kryat mirë. Televizioni për disa ditë ka pritur për përgjigje nga Prokuroria Themelore në Ferizaj dhe nga gjykata atje, por që të njëjtit nuk kanë dhënë asnjë informacion për hetimet mbi këtë rast.